Gott, ihre Strukturen nicht gegangen sind, nicht, dass nur Breaking, da bin ich später, also an der Tag, nicht später. Ich bin ein Boy, ich bin schon gekommen ins Spital, weil ich ja schon bin. Ta ndërtojmë, ashtu si duam ndërtojmë gjithë spitalet bashkiake, sepse 24 spitalet bashkiake që aktualisht kanë struktura shumë të vjetruara dhe do duhet që të futen në reformën e spitaleve 24 orëshe me edhe me numrat shtretër që i përkasin dhe popullatës, sepse kanë qenë struktura shumë të vjetra, shërbimet kanë qenë të tjera nga ato që sot koha i kërkon. Ne me organizatën botërore të shëndetit, Rauli është këtu, jemi duke bërë këtë plan. Dhe besoj që shumë shpejt do të kemi modelin e parë se si duhet jetë një spital bashkiak. Tani, falinderit njëherë për gjithë punën edhe për sakrificat. Ky është spital partizan për momentin. Do ta kalojmë këtë fazë kështu, por ne shumë shpejt do ndërtojmë spitalin e ri. Kemi bërë gjithë përgatitjet për të filluar projektin. Besoj që shumë shpejt do ta ndërtojmë. Duhet ta prishim tani më një herë atë aty, edhe do ta bëjmë kuptohet shumë më të mirë se ai që është optimal për ju që të jetë në lartësinë tuaj spitali. Faleminderit. Jeni super vajza dhe gra. Ju e mbani në kom dinjitetin e Laçit. Se burrat janë çik kemi parasysh. Apo jo, drejtor? Ha? I shaj, ju nuk i shaj? Oho, sa kam akoma, po si them. Një mundohet që ajo strofa vjeshe e të në Çajupi, do më të zbutit i qikë më shumë të zonë kurdini dhe burët janë shumë bashkëpunos në fakt. Ka fillu të bëhen bashkëpunos? Shumë të them që gratë të kanë bajtur të peshën më të vështirë tani, gratë. Ato që kanë bërë të mundur, apo jo? Jo. Jo. Ti vetëm imagjino vetëm kaq. Imagjino sikur këto të gjitha të higjin në shtëpi dhe të cilin burrat më përpara se këto. Çfarë do të thotë? I marrum komplet. Jo, themi jo. Kaq imagjino, sigurisht, absolutisht. Fal punës së këtyre grave dhe vajzave, ne për nivelin bashkiak, në nivelin kombëtar kemi qenë në on top list. E di pra se kam ndjuar shumë për këtë spital, po imagjinoje për një moment që të higjin këto. Të vinë burra këtu me përpara se të bardhë dhe me të lule këtu. Absolutisht. Imagjino çfarë bëhet. Mund të shet ju thonë edhe një gjë tjetër që Nuk i kam i notë, po si kam i notë. Okay. Jo se thot sa i donti, si kam i notë, po. Po duhet me i thonë gjona si që janë, se na lodhë. Faleminderit në ju. Na lodhë, tu dhonë menë gjithë. Institucioni i Ministrisë së Drejtësisë më njëherë në sekondën e parë është gjendur dhe me gjithë ekipin e saj. Gjithë ekipi i Ministrisë ka krijuar të gjitha mundësitë. Do të jetë vetëm spital që ne do duhet të aprishim. Pastaj ka dhe gjë, duhet të jetë humor. Edhe më objekt humori, më gatshëm se burrat me shqipnisë ka. Në fakt spitali jon këtu do një impenjim do ta bëjmë model bashkiak. Do ta bëjmë këtë, do bëjmë model, kemi besim. Kërkesa do të sepse ndjeshje demografike ku rreth 80,000 banorë të kësaj zone dhe në prurje ende kërkesa për shërbime, më ndonë se ne kemi bërë maksimume për të plotësuar, por është e madhe. Tashi se këto janë përveç se janë kështu shëmtore të njerëzve në shëndetësi, janë edhe në për familje, në për... Tashti është e qartë pjesa, e këtyre 7 pallateve me pjesën deri ke Proja aty. Ajo është e qartë, ti po pra ti e mora shpinë, aty do fillojmë me njerë dhe ashemim. Unë e pash qikë dhe atë zonë dhe spitali tani, e ato nuk vlejnë fare të konvikte që janë ato, që ja e duhet pastru komplet. Në total, bëhen rreth 1000 apartamente, dhe më numri sak do dali, po rreth 1000 apartamente që duhen, plus njësi shërbimi. Kështu që do të doj pak kohë, sepse duhet bëjmë një planifikim komplet të ri aty. Spitalin do ta kemi aty ku është, po do ta sistemojmë mirë dhe rrethëllojmë, duke qenë se aty mbrapa do konvikte do higjin, mund të hapet më shumë hapësirë, të vëmë aty edhe çerë dhe kopësht që të jetë si qendër e komunitetit. Shkolla është në rregull, se është bërë re, s'ka pas probleme kështu që. Po çerë dhe kopësht spitalin në një hapësirë, me hapësira të gjelbra që të jetë si si një kompleks qendror aty, plus këto ato godinën e njësive që janë ato, jo aluizmi, jo hipoteka, jo që. Ta shohim ato të bëjmë dhe një dhe të zgjidhim edhe problemin e kanalit që përmbyt. Është shumë i rëndësishëm. Është skandal ai. Me këtë rast, kështu do bëhet një projekt i madh për Laçin, por
me faza. Dhe spitali e para që do bëhet bashkë me ato shtëpit, me ato pallatet që do jenë në krah. Spitalin do bëjmë shpejt, do bëjmë teknologji 3. Edhe antisismike komplet, ekologjike, pa asnjë studimin e duhur. Gjithçka po bëjmë projektin, kemi filluar të bëjmë projektin. Ministri në këtë rast nëse kërkon. Unë besoj që deri në fund pranverës do të jetë spital i ri. Besoj. Po ja edhe dhe qeshor po vej, po doan 6 muaj të parë besoj ta mbyllim. Ne do bëjmë burimin e durr duke patur besimin e durrë jo. Do ta bëjmë model. Vetëm duhet pak durim. Absolutisht. Tashi detyra juaj është t'ju mësoni burrave durimin. T'ja mësoni që kur bëhet fëmia duhet 9 muaj, po ata nuk i llogarisin, sa llogarisin 3 minutë, ato 3 minutë në momentin. Gjithë pjesa tjetër është e juaja. Që mësojeni se çfarë heq një grua për ta çuar fëmijën në jetë që ta kuptojnë, se nuk e kuptojnë. Ju duket kështu si sigur janë partnerë të barabartë në proces. Shumë faleminderit, drejtori. Faleminderit. Shumë faleminderit. Faleminderit. Se me këtë reputacion që ke, edhe emrin e ke kryevepër, Vera Molla. Shumë faleminderit.